Përshëndetje, me mua indi në që do bëj me i tape? Mua ma vini i rezërën, po ma të rasu patë, të jam tohu, tam që me dëri të dit. Ta një do shu vatojnë pa të fiturë në tonë. Ta një vendosim një gjë poshtë të syve, nuk të disa eqë, po heqë marë për të bërë e buturë, po e vendosim. Dhe tani e përhapi me të të bobës fëngjirë patalon të atërori. Bobës fëngjirë patalon të atërori. E shërala që të lujnë par të faqë të tunë të vëtla me të të remin të na i bëj faqët të tuqet si molat si hajdi. Tani e që toa të mos vendosim një gjë po syve, po e toa të vendosim një gjë lartë të syve. Do me thënë të lujmë sytë stat. Dhe tani e që toa të thejmë pa qërpitë nda anë, qëtë të janë që tu që qumë dhe që anë. Jo, të bëjtë ata. Dhe tani, nda unë në miru pafsim, dhe qa përdi e një, i qa andri tërtojnë, nuk i qa e një, dhe një va.